Tere, mirë dita të gjithve. Jam sot këtu për të cilë, për të gjithë familjet dhe individet që jetojnë me punën e ndershme në një biznes të vogël. Një rezultat të drejt për drejt, konkret, të prekshëm, të operacionit kundër informalitetit. Dhe përpara se sa të kaloj në një angazhim konkret të qeverisë, dua të përfitoj nga rasti për të bërë me dije se paraprakisht për 2 vite radhazi ne kemi miratuar bashkë me buxhetin paketa fiskale të cilat kanë ardhur me masa lehtësuese dhe jo shtrënguese, si për qytetarët, ashtu dhe për biznesin, edhe pse, dua ta kujtoj, në vitin 2013, kur ne përgatitëm edhe buxhetin e parë dhe paketën e parë fiskale pasi morëm detyrën në mesin e shtatorit të atij viti, ishim larkë së qëni në kushte të favorshme për të ecur mëtej me masa lehtësuese. Dhe faktikisht, në paketën e parë, atë të 2014-ës, ne prezentuam dhe vumë në zbatim 10 masa lehtësuese me një efekt prej 9.75 miliard lekësh, ose, e thënë ndryshe, 97.5 milion dollar. 97.5 milion dollar, të cilat i kaluam nga xhepat e shtetit në arkën e familjeve shqiptare, spari duke rivendosur një të drejt të mohuar për vitet tëra nga famkeqja takse shesht, dhe duke kaluar tek taksimi ndershëm, që uli taksat mbi pagën e 97% të qytetarve që punojnë në shtetë, ose në privat. Së dyti, zeruam taksën prej 80.000 lekësh, ose 800 dolarësh, të biznesit vogël. Një taksë që ju e mbani më të mirë, e paguanit mbi tatimin, mbi fitimin, që ishte 10%, të cilin ne e ulëm në 7.5%. Zgjeruam listën e makinerive dhe të pajisjeve të përjashtuara nga TVSH-ja për të nxitur më tutje importin e makinerive që shkojnë drejt për drejt për investime prodhuese dhe që janë një nga elementet e patjetërësueshëm të modelit tonë të ri ekonomik. Hoqëm penalitetet për tatim pagusit, që ndryshonin deklaratën fillestare, duke i dhënë kështu të gjithë subjekteve një instrument nxitës për të rregulluar, vetë rregulluar, përmes deklarimeve. Më parë, ju të gjithë e dini, se ishte detyruar të paguar një gjop të barabart me 5% të shumës detyrimit të papaguar. Falëm 26 milion dollar gjoba elektorale të vitit 2013 dhe rimbursuam 82 milion dollar detyrime ndaj biznesit që ishin TVSH e parimbursuar, pra e mbajtur peng në mënyrë të dhunshme nga qeveria e mbarshme. Më pas në paketën e dytë, atë të vitit 2015,
Ne prezentuam 12 masa të reja lehtësuese me efekt 14.8 milion dollar, kryesisht për të nxitur prodhimin vendas, për të hequr taksën doganore për lëndët e para që përdoren në bujqësi dhe në agrobiznes, si dhe për të hequr TVSH-n për disa shërbime dhe produkte, ashtu dhe për të ulur rentën minerare. Dhe ulëm me 5 herë gjobat e administratës tatimore. Në ndërkohë, vazhduam intensivisht punën me një projekt që transformon rrëjësisht funksionimin e administratës tatimore përmes një sistemi të ri IT-e në tatime, pra një sistemi të teknologjisë digjitale, që sjell një sër ndryshimesh drejt për drejt të ndjeshme tek biznesi. Ndryshimin më të fundit, do ta them më tutje, por përmend se falti sistemi, sot TVSH-ja rimbursohet automatikisht, dhe ky rimbursim kryhet brenda 30 ditëve për fasonët dhe eksportuesit dhe brenda 60 ditëve për bizneset e tjera, duke i dhënë fund kalvarit pa fund të vonesave që e kanë karakterizuar në të shkuarën këtë proces të korruptuar, klientelist dhe dëmtues për biznesin. Në rast se biznesi ka TVSH për të marrë dhe të papaguar nga tatimet, sot ai e përdor këtë shumë për të paguar detyrimet e tjera tatimore. Pra, sot ligjërisht biznesi ka drejtën të thotë nuk më rimburson TVSH-n, atëherë nuk të paguaj më nga xhepi, por të paguaj mbi shumën që më ke borxh. Ky sistem i ri që ne kemi aplikuar për herë të parë në Shqipëri fal futjes teknologjisë lartë, na ka çuar tani në një fazë tre. Në fazën që ne jemi të gatshëm të eliminojmë kontrollet e vazhdueshme, rëndom shumë të bezdisshme dhe shpesh arbitrare të administratës tatimore në dyert e biznesit. Ju jeni dëshmitar për këtë, ju këtu jeni ftuar edhe si biznese të rregullta, që rregullisht keni paguar detyrimin ndaj shtetit, dhe jam i bindur që nëse do të merrnit fjalën dhe do të thoshit të vërtetën, do kishit shumë për të kritikuar në raport me inspektorët tatimor dhe me mënyrën se si kontrollet e një pasnjëshme jo vetëm ju marrin kohë dhe ju shtojnë stresin, por jo rrallë kthehen në praktika që ju cënojnë financiarisht në mënyrë abuzive. Nga ana tjetër, përfunduam dhe një negocim, rinegocim të një marrëveshje koncesionare të bërë për skanimet në dogana, dhe arritëm të ulim koston e deklaratës doganore nga 39 në 22 euro, duke ulur kostet e biznesit me rreth 44%, duke realizuar një kursim për ekonominë dhe për biznesin me 180 milion euro, dhe në ndërkohë me buxhetin e ri kemi marrë përsipër që pjesën e detyrueshme për të paguar nga eksportuesit në material porositësi do e paguajmë ne. Për të mos rritur kostet e tyre, për të mos ulur konkurrueshmërinë e tyre në tregjet ndërkombëtare dhe për të mos frenuar një industri që në kushtet e sotme të Shqipërisë është kyç për punësimin. Përgjatë gjithë periudhës që pararendi çeljen e operacionit frontal kundër informalitetit, ne bëm jo pak. Por, ajo që bëm ishte e pamjaftueshme për të kaluar në një stat të ri
gjëqen ashtu në çelin e këtij operacioni. Një operacion që un kam kënaqësinë të them sot na jep një mundësi të re për të lehtësuar biznesin e vogël. Nga fillimi shtatorit deri në javën e parë nëntorit u kryen 128.978 kontrole në rang territori dhe u konstatua një numër i konsiderueshëm subjektesh me shkelje, në ndërkohë që nga fillimi i shtatorit deri në javën e parë të nëntorit pati një bum historik formalizimi me vullnet lirë të subjekteve që rendën të regjistrohen. Pra, 8.638 subjekte të gjedura në shkelje, janë një numër relativisht shumë i vogël, krasuar me numërin shumë të madh të subjekteve që do ishin gjedur në shkelje në rast se nuk do ishin formalizuar vetë. Sidoqoftë, sot kemi një pamje tërësisht tjetër. Kemi vetëm gjatë javës fundit, janë instaluar 2.122 pajisje fiskale dhe janë nënshkruar 1.596 kontrata të reja. Çka ka bërë që në vetëm 60 ditë, përfshirë dhe javën e parë të nëntorit 70 ditë, të instalohen 17.943 pajisje fiskale dhe të lidhen 25.184 kontratë të reja. Shifra këto që nuk mund të krahasohen me asgjë në të shkuarën e afërt. Numri kuponave të lëshuar nga 1 shtatori deri në javën e parë të nëntorit është rritur nga 42 milion në të njëjtën periudhë një vitin parë në 71 milion. Pra një rritje me 70% në vetëm 70 ditë. Ndërsa, xhiroja totale e regjistruar nga pajisjet standard është rritur me 39% krahasuar me një vit më parë. Një tjetër rezultat fantastik i këtij operacioni është numri i punonjësve të ri të regjistruar që e ka çuar numrin e përgjithshëm të rritur që nga shtatori i 2013-ës në 156.000 persona. 156.000 persona, një pjesë e tyre janë punonjës për herë të parë, por një pjesë e konsiderueshme e tyre janë punonjës që sot kanë dalë nga skllavëria e punës në zezë. Numri bizneseve të regjistruara për periudhën korik nëntor të këtij viti, përfshim dhe korikun pasi ishte paralajmëruar operacioni kundër formalitetit, është 5 herë më i madh se i gjithë vitit 2014. Numri i bizneseve të regjistruara nga fillimi i vitit është 36.866 ose 120% më shumë se totali i vitit 2014. Çregjistrimet për cilat flitet shumë dhe me cilat abuzohet shumë janë 3.371 ose 8.11% më pak se në 2014. Ndërkohë që vërehet një rritje e pezullimeve 6.419 rreth 25% më shumë se në 2014, që konsiderohet duke parë dhe analizuar natyrën e pezullimeve në masën më të madhe, pezullime për të formalizuar, pra për të mos u gjetur në shkelje. Çka na ka sjellë nga pamja e xhiros ky operacion në një kohë kaq të shkurtër?
Na ka sjell që kemi nga kontrolli tatimor, ndryshimin e përgjegjësisë tatimore për 3614 subjekte, afro gjysma e tyre tani më kanë kaluar në biznes të vogël me TVSH nga biznesi vogël pa TVSH, pra kanë kaluar pragun e 5 milionshit apo e 50.000 dollarëve gjiro vjetore që përcakton dhe limitin mes biznesit me ose pa TVSH. 33% kanë kaluar nga biznesi vogël me gjiro nën 2 milion, në biznesi vogël me gjiro 2-5 milion. 24% ose 877 subjekte që deri dje figuronin biznesi vogël pasi fshihnin gjiro, kanë kaluar në biznesi madh, siç kanë rezultuar realisht edhe nga kontrollet. Ndërkohë që rreth 3000 subjekte, cilat prej vitesh nuk paguanin tatimin mbi qerat, kanë marrë tashmë përsipër përgjegjësinë tatimore dhe po derdhin rregullisht detyrimet. Gjithashtu u mundësua pajisja në një kohë rekord me nipt të mbi 10.000 fermerëve që duke marrë niptin hyn tek subjektet të cilat mund të marrin mbrapsht rimbursimin e TVSH-s. Dhe dua ta përsëris për gjithë ata që dëgjojnë, kush punon në fshat, kush prodhon nga puna në tokën e tij duke marrë niptin, nuk rrezikon që të paguajë një taks, po vetëm përfiton mundësinë që të rimbursojë TVSH-n mbi prodhimin e vet. Prodhim cilin kur është i paregjistruar, ja jep grumbullusit dhe është grumbullusi që përfiton rimbursimin e TVSH-s. Ndërkohë që fermeri nuk përfiton asgjë, përveç çfarë çmimi i vendos atij grumbullusi nga prodhimi i tij. Nga ana tjetër është shumë e rëndësishme të theksoj se nuk kemi shpallur një operacion kundër formalitetit që ka vetëm një anë, anën e kontrollit mbi biznesin. Por kemi shpallur një operacion kundër formalitetit që ka dy anë. Ana tjetër është kontrolli i administratës statimore dhe ka 1.060 vendime të Komisionit Disiplinor të Administratës Statimore për shkelje të gjetura nga ana e punojësve. Një pjesë e tyre fal kurajos qytetare dhe kryes detyrimit qytetar të bizneseve që kanë denoncuar sjellje apo veprime në shkelje të ligjit dhe të procedurave të inspektorëve tatimor. Dhe përveç shkeljeve administrative, janë mbi 40 raste shkeljesh të konsideruara vepra penale dhe janë 40 inspektorë cilët janë arrestuar dhe janë çuar për ndjekje penale. Pra, s'ka asgjë të vërtet në gjithsa thuhet se ky është një operacion që synon thjesht dhe vetëm të godas më të vegjlit dhe më të doptit. Biznesi i vogël sigurisht që përbën, duke përbërë 85% të bizneseve në total, e krijon këtë perceptim. Por ndërkohë, kontrolli tek biznesi i madh, dhe ju dini shumë mirë, nuk është e njëjta gjë si një kontroll në një dyqan për të parë ke kasë apo s'ke kasë, për të parë a pret kupon apo s'pret kupon, me një kontroll në një magazin apo në një biznes të madh. Sidoqoftë, procedurat që zgjasin më shumë dhe që nga një herë kërkojnë dhe muaj, pasi bëhet fjalë për qarkullim shumë më të lartë, bëhet fjalë për magazina të tëra me mallra për biznes dhe me transakcione shumë më komplekse, na kanë sjell në rezultatin e parë që 16 biznese të mëdha me qarkullim 150 milionë dollarë në vit, tu evidentojmë detyrimet e pashkruara ndaj shtetit në masën 34 milion dollar, pra një evazion thuajse 1/4.
erëndarisë së tyre. Kontrolli vazhdon, janë 24 subjekte tjera të cilat po kontrollohen dhe janë në të shumtën e herës objekt në këndvështrimin e administratës i shkeljeve penale dhe procedimet penale kanë nisur dhe të vazhdojnë intensivisht. Por, të gjitha këto kanë sjellë në një rezultat të parë. Dhe kjo është një tregus kuptim plot i faktit që reformat kanë kosto, reformat kanë dhimbje, por reformat japin rezultate. Dhe kush është rezultati i parë? Rezultati i parë është një rezultat që do të gëzoj sot që flasim. Të gjitha ata që janë, që merren me biznes vogël. Dhe pse? Sepse ne jemi gati që këtë rezultat të parë, pra këtë ndryshim të dukshëm, që do të vazhdoj, por që në këtë fazë është i mjaftueshëm për të kuptuar se kemi kthyer fort rrugën në drejtimin e duhur, ta kthejmë një përfitim për ju në radhë parë. Atëherë, kemi sot një fash xhiroj nga 0 deri në 2 milion. Pra 0 deri në 20.000 dollar, po e themi, apo 20 milion lekë vjetra në vit, të cilën do ta ndryshojmë. Dhe do kalojmë në një fash nga 0 deri në 50 milion. Pra deri në 50.000 dollar në vit. Dhe të gjitha bizneset nga 0 deri në 50 milion lekë xhiro në vit do të çregjistrohen nga tatimi i thjeshtuar mbi fitim. Pra, nuk do paguajnë më asnjë taks. Deri sot paguanit ata që ishin deri në 20 milion paguanin 250.000 lek tarif vjetore, ata që ishin nga 20 deri në 50 paguanin 7.5% taks mbi fitimin, nuk do paguajnë më asgjë. Zero taks. Dakor? Pëlqen? Të gjitha bizneset midis 5-s dhe 8-s, sepse ju e dini që 8 milion 3 apo 8 milion vjetra është kufiri për të konsideruar biznesi vogël, por sot, nëse sot fasha nga 2, nga 5 në 8, ishte subjektit të vëshës, mbetet subjektit të vëshës, por për këto biznese do të ulim tatim fitimin nga 7.5% në 5%. Që do thot, vim tek realizimi i plot i zotimit ton të para 2 vjetëve, dhe t'ju them drejtën, nuk e kemi menduar që do të vinim brenda 2 vjetëve në realizimin e plot zotimit, për ta përgjysmuar taksën 10% në 5% për biznesin e vogël. Dhe për të hequr komplet taksën e biznesit të vogël që ne e hoqëm atë 800.000 lekëshin famkeq që ju paguanit. Pra, përveç të ndryshime, të gjitha bizneset me xhiro nga 0 në 80 milion lekë vjetra do të vazhdojnë të deklarojnë kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore sipas legjislacionit në fuqi. Bizneset nga 0 në 50 milion nuk do të gjobiten më për mos deklarim për punonjësit e papaguar të familjes. Është një çështje që e kemi ndeshur në mënyrë të vazhdueshme, që janë dy prindër që kanë një dyqan. Mamaja shkon të bëj darkën, babai ka ndetë gjithë ditën aty
Djali kthehet nga shkolla, rri në banak, vjen inspektori dhe e gjobit biznesin sepse e konsideron punonjës të pa deklaruar. Këtë të ta heqim. Nuk do jetë më kjo gjë. Nuk të rroni ju, unë sa ta kem. Të gjitha bizneset me xhiro nga 0 në 50 milion lekë vjetra do duhet dorëzojnë një herë në vit një deklarat të të ardhurave dhe të shpenzimeve tyre vjetore. S'kan më historirat që kishin deri më sot. Dhe kjo deklarat do duhet dorëzohet brenda 28 shkurtit të vitit pasardhës. Ama, të gjitha bizneset e vogla me xhiro nga 0 në 80 milion, do duhet që të paraqesin faturat rregullta tatimore për blerjen e çdo malli. S'kan më arsye pse mos i paraqesin, dhe nga sot, me hyrjen në fuqi, kur ty në fuqi në javë të arshme, gjithë ky plan, ne i konsiderojmë bizneset e vogla aleat në betejën kundër informalitetit për të bllokuar shkarkimin e palishëm të TVSH-s nga të mëdhejt. Dhe janë 83.300 bizneset vogla, familje apo individ të vetë punësuar që përfitojnë drejt për drejt nga zerimi i çdo detyrimi tjetër përveç detyrimit për të paguar sigurime shoqërore dhe shëndetësore dhe detyrimit për të mbajtur kasë dhe për të dhënë kupon. Këto janë të domosdoshme. Kush pastaj nuk do të paguaj asnjë taksë dhe s'do të mbaj as këto, s'po e them atë fjalën se më thonë mos e përmend shumë atë fjalën se nuk e kanë njerëzit me qef, ka rrugë tjetër. Shkoj pastaj të paguaj avokat. Dhe 15.900 biznese tjera, ata që janë midis 5 dhe 8 milionçit, do të përfitojnë uljen e taksës nga 7.5 në 5%. Dhe konkretisht, që të jemi konkret, që të sqarohemi me të gjithë ata që na dëgjojnë dhe që do të na dëgjojnë. Marim rastin e një dyqani Market Ushqimor, apo tjera. Ka një të vetëpunësuar të vetëm. Për vitin 2015, ka paguar 250.000 lekë faturën e përvitshme të tatimit thjeshtuar mbi fitimin. Faturën fikse. Nuk do të paguaj më. Dhe do të paguaj vetëm sigurime shëndetësore dhe sigurime shoqërore. Si që ka paguar edhe deri sot. Fasha e gjiros 2-3 milion. Një shërbim fast foodi. Me burë e grua të vetë punësuar. Për vitin 2015 ka paguar 410.998 lek tatim mbi fitimin. Tatim thjeshtuar mbi fitimin. Dhe në total ka paguar së bashku me sigurime shoqërore dhe shëndetësore 1.206.000 lek. Me këtë ndryshim do të kursej 35.000 lek të vjetra çdo muaj. Nuk do paguaj më tatimin e thjeshtuar mbi fitim. Fasha e xhiros 3-4 milion lek. Prodhime brumërsh dhe ëmbëlsirash, për shkakun që marr një rast,
Përsëri i njëjti rast tipik, një familje vetëpunësuar e cila do të kursej 86.650 lekë në muaj, sepse i paguan dhe si taks, zë i paguajmë. Fasha gjirës 4-5 milion lekë, një bar kafe, vetë punësim dhe punësim të tjerëve. Ka paguar 112.087 lekë të reja, si të atim të jeshtuar mbi fitimin, dhe do kursej gjdo muaj 93.400 lekë të vjetra. Pra, deri në 5 milion, 50.000 dolar, 50 milion lekë dhe gjiro, nuk ka më taksa. Zero. Me kushtin e të qenit qytetar të mirë që zbatojnë ligjin. Sigurime shoqërore, sigurime shëndetësore, kupon, faturë tatimore nga distributori. Vim të fasha gjirës 5-6 milion lek, 50-60 milion lek, trektime pakic tekstilesh. Në këtë rast, ka paguar një tatim, thjeshtuar me fitimin, me 7.5%, 1.355.000 lek, dhe do të paguaj vetëm 900.000 lek, dhe do të kursej 450.000 lek. Vim të 6-7 milion lek, 60-70 milion gjiro. Ka paguar për 2015-ën 1.722.000 lek, do të kursej 574.000 lek. Dhe e fundit fasha gjiros 7-8 milion lek, 70-80 milion, ka paguar 2.129.000 lek, dhe do kursej 720.000 lek. Do paguaj 720.000 lek më pak. Të gjitha këto janë, për të thënë një gjë, ja pse janë reformat, ja pse janë masat që i shoqërojnë reformat, ja pse duhem duruar edhe dhimbjet, duhem përballuar dhe kostot e reformave, jo për të mbetur si që jemi, as për të qënë më keq, po për të qënë më mirë. Njësoj, për një dhe arsye pëse shkohet tek mjeku, për një dhe arsye pëse duhem pirë ilaçe të hidhura, për një dhe arsye pëse duhet bërë një operacion i dhimbshëm, për të bërë organizmi që të përballoj me sukses një smundje, përballoi me sukses edhe një kancer, por duke përballuar dhimbjet. Dhe parafituroni, dhe ta parafiturojnë të gjithë. Vetëm në 70 ditë arrim të kemi një rezultat që na jep mundësinë që t'i themi biznesit vogël, fal këtij operacioni, fal këtyre dhimbjeve, fal dhe kostos, stresit, shqetësimit që keni pasur, merrni mbrapsht këtë përfitim kaq të madh. Një përfitim që është i merituar dhe që unë e shoh si një angazhim të qeverisë për t'ju lehtësuar, por dhe si një angazhim tuaj për të qenë bashkë që t'i vëmë fre informalitetit të madh. Që t'i vëm fre atyre të cilët fshihen prej vitesh mbas biznesit vogël, duke shfrytzuar vështirësit dhe ngarkesat fiskale të biznesit vogël, për t'i përfshirë në krimin e evazionit fiskal. Sot, besoj që i gjithë biznesi i vogël
ka interes maksimal që të mos kapet më në shkelje. Dhe e fundit, ne do t'i tërheqim inspektorët e tatimeve. Duke filluar nga janari vitit shkuar, në një proces që ne parashikojmë zgjat 6 muaj, ju nuk do keni më problemin e madh që është dhimbje koke, përveç dhimbjes trupit në rastin e një smuri, që të keni në derë inspektor që vinë një herë, vinë dy herë, vinë tre herë, 9 herë i kishin shkuar dikujt në Lezhë, 9 herë. Mbasi e kishin gjetur të rregullt herën e parë. Ai tha, jam gati të paguaj edhe kaq taksa vetëm mos i shoh më. Nuk do vinë më kështu. Kontrollet nuk do bëhen më kështu. Nuk do ketë më inspektor tatimesh që janë aty dhe që çdo mëngjes në Durrës, në Vlorë, në Shkodër, në Lezhë, në Korçë, dalin nga zyrat për të gjujtë. Për të gjujtë dhe ku gjuajnë? Gjuajnë tek ata që janë në rregull. Se me ata që nuk janë në rregull, i kishin lidhur fijet prej vitesh, dhe arsyeja pse jo pak prej tyre kanë dhënë dorëqen, ka qënë sepse nuk kishin kurajo të shkonin tek ai që i kishin marrë lek për të mos e regjistruar, për të mos e parë, dhe t'i thoshin nga ardhë koha tani që ti paguash. Dhe kontrollet do të bëhen qendrore. Do të ketë kontrolle, por nuk do jenë më si sot, nuk do jenë më kontrolle që kushuriri të tatimet kontrollon biznesin që është në krahët kushuririt vetë, dhe nuk e lotë marri frymë që të shesi vetëm kushuriri, po do ketë kontrole mbi bazën e sistemit të teknologjisë lartë që ne kemi ndërtuar, duke mbledhur të dhënat nga kasat fiskale, dhe mbi bazën e të dhënave, sistemi vetë jep alarme për biznese që ku xhiroja fillon lëviz në mënyrë të parënatyrshme. Sigurisht që mund të ketë një biznes që pezullohet dhe nuk punon kasa, se s'ka qashet. Po kontrolli do shkojë ta verifikojë. Siç mund të ketë një biznes që kujton se mund të iki kontrollit, se nga që ikën inspektorët dhe mos japi kuponin. Nuk kanë për ta bërë dot. Dhe ne do mundojmë ta sqarojmë vimësisht këtë gjë që kontrolli i qëndërzuar nuk është ulje e vigjilencës së administratës tatimore. Është çuarja e vigjilencës në një nivel të ri për të marrë me ata që shkelin ligjin, jo për të shku për të marrë me të gjithë dhe kush e di po kapim me ata që shkelin. Dhe ai që bën biznes vogël me ligj dhe me zakon, nuk ka për të parë më inspektor në derë. As nga qendra, as nga zona. Nëse shtyp kasën për çdo transaksion dhe nëse nuk manipulon me xhiro. Kjo bën që masat ndëshkuese të jenë masa ndëshkuese të domosdoshme për ata të cilët nuk duan aska, nuk për ata të cilëve nuk i mjafton as kjo, se tani më shumë nuk e di se çfarë mund të bëj. Taksa zero dhe të vazhdosh të bësh numra, do të thonë që të shpërzit liria. Se nuk e kuptoj. Dot se për çfarë arsye më biznesi këta 83.000 në radhë parë, po dhe ata 16.000 e kusur të tjerët që do vazhdojnë të jenë në sistemet të VSH-s dhe që do vazhdojnë të paguajnë të fitimin, po tani më 2.5% më pak, të mos kthehen në aleat jo të qeverisë, po në aleat të këtij operacioni që është për fëmijët tanë. Sepse sa më shumë ne të rrisim të ardhurat reale, aq më shumë ne mund të bëjmë për fëmijët tanë. Sa më shumë ne të bëjmë për ta kapërzyer hendekun që na ndan nga një qytetërim normal, hendekun e informalitetit, dhe sa më shumë ne të gjithë bashku
të insistojmë që për ta marrë, që për ta dhënë kuponin. Tani nuk keni më arsye, mos e jepni kuponin, për të thoni merre dhe kuponin, aq më shumë ne kontribuojmë jo vetëm për të marrë atë që na takon nga puna e përditshme, por dhe për të ardhmen. E afërt, jo për të ardhmen mbas 100 vjetësh të fëmijëve tanë. Kjo do të sjellë një përmirësim të vazhdueshëm dhe të përbashkët. Kështu që duke kuptuar edhe ndonjëri nga ju që më shef me mosbesim që a është vërtet as është vërtet kjo, unë ju siguroj që është vërtet, ne do ta bëjmë të gjë, sepse në radhë parë të gjithë ata që jetojnë me biznes të vogël në mënyrë të ndeshme e meritojnë të gjë. Në radhë parë, është gjëja më e vogël që ne mund të bëjmë, që rezultatin e parë të këtij operacioni t'ja u dedikojmë juve. Do t'ishte më e lehtë që këto para ne t'i mbanim në arkën e shtetit. Nuk është një arkë shteti që është plot në kuptimin që jemi larg së qeni një shtet që të kemi mundësira të mëdha, se ashtu siç e morëm 2 vjet përpara ishim në prag të kolapsit, por unë besoj që këto para duhet në radh parë të shkojnë te ju. Te të gjithë ata që jetojnë me punë, te të gjithë ata që vetpunësohen, dhe kjo uroj që të jetë një nxitje për shumë të tjerë që të marrin rrugën e biznesit vogël, që mos rrinë të kërkojnë vetëm punë në shtet, që të shkojnë edhe më të shumët në arsimin profesional për të marrë një zanat dhe për të hapur një biznes vogël, sepse e kishim thënë përpara që nuk ka më asnjë taks për berber, për elektricist, për robaqeps, për zanatçit tjerë që jetojnë me zanatin e tyre, në mënyrë që në radhë parë për të ushqyer veten dhe familjen me punë ndeshme, ta bëjnë papaguar asnjë taks. Ndërkohë që sigurimet shoqërore dhe shëndetësore nuk janë taks. Janë në radhë parë kujdes për veten. Dhe në një shtet demokratik, kjo detyrë është e patjetërsueshme që nëse dikush nuk kujdeset për veten, shteti e ndihmon që të kujdeset për veten, sepse kostot pastaj të përbashkëta janë shumë të mëdha. Nëse smuresh, apo nëse nesër ke harruar se do vi dita e pensionit dhe s'ke pension. Pra nuk janë taksa. Por mbi të gjitha, këto janë të rëndësishme dhe për të mos lejuar më që në këtë vend mes të Europës të ketë nga të katër anët sklever, baballar dhe nëna që punojnë në të zezë dhe që punëdhënësi ju thot merë këtë copë bukë, hajë bashkë me lotë, se pension s'ke për të pasë në jërë dhe po usmure, zoti të ndimovë se ti vetë nuk ndimon do të vetën. Shumë faleminderit për ardhin tuaj këtu, shumë respekt për punën që bëni të gjithë ju që jeni këtu, sepse i kërkova drejtorisë tatimeve që të më ndihmoi që mos ftonim këtu biznese që shkelin ligjin. Dhe ju jeni vërtet për t'u admiruar se pavarësisht vështirësive nuk e keni shkelur ligjin dhe nuk jeni shmangur detyrimeve. Dhe si ju janë pjesa dërmuese e atyre 83.000 apo atyre 99.000 e disa qindra që janë të regjistruar si bizneset vogla. Dhe prandaj, respekti në këtë rast nuk është vetëm e fjalë, po është dhe pataksa. Shumë faleminderit, punë mbarë.